Shikues të nderuar mirëmbrëma. Mirë se vini edhe në një emision të Antipodit. Në vazhdim e këtyre emisioneve debatuese politike, edhe sonte kemi vendosur që të miremi të themi me këtë parafushatën zgjedhore dhe si zakonisht jemi duke u sjellur informacione, opinione dhe natyrisht pasqyrime të programeve politike në kuadër të emisionit Antipod. Sot kemi nderin që në studion ton kemi njërin prej themeluesve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, njërin prej themeluesit të Shtetit të Kosovës, liderin e Lidhjes Demokratike të Dardanis, zotri akademik Nexhat Daci. Mirëmbrëma, mirë se vini. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Dhe si zakonisht, kolumnistin dhe opinionistin ton të rregullt Fadil Lepoja dhe gazetarin Visar Durici. Mirë se vini. Zotri akademik, mirë se vini në studion e Antipodit. Kënaqësia ime për vazhdimësit bashkëpunimit, por në hapsira të ndryshme, prandaj dhe tematika do t'jetë sigurisht pak ndryshe nga të kaluarat. Pa tjetër, ju falënderit shumë. Zotja akademik, jemi në këtë po themi parafushat zgjedhore, se nuk mund t'i themi ende fushat, mirë po sidoqoftë aderimet, programet politike, të gjitha partit politike janë duke i paraqitur në opinion. Jemi sonte me ju këtu që përball opinionistëve dhe natyrisht edhe Antipodit, të bisedoj me juve lidhur me çështjen e Lidhjes Demokratike të Dardanis, e cila është pjesë përbërëse e listës së Aleancës për Armërinë e Kosovës, dhe pasqyrimet e juaja për zgjedhjet e 8 qershorit. Nëse keni mundësi një hyrje kështu. Faleminderit shumë. Unë do doja shkurtimisht për shkak të respektit të mjedisit ku jemi, të bëj një krahasim të shumë të shkurtër të zgjedhjeve të kaluara 2010 edhe këto 2014. Zgjedhjet e 2010 ishin mbajtur me një status të zgjidhur, të themi. Ishte një realizim i konceptit edhe diplomatik edhe politik, të asaj filozofie që ne e quajmë filozofi rugoviane, ose pasuri e konceptit rugovian, dhe ishte zgjidhur pikrisht mbi bazën e konceptit të ndërtuar fund viteve të 90-ta, dhe realizuar, thënë të drejtën, jo keq edhe nga strukturat që e qeverisin vendin në atë kohë. E keqa ishte asaj që oligarkia udhëheqëse e asaj periude e bindur në sukseset të themi të luftës bashkë me NATO-n, po edhe në atë që u realizu e që ishte punuar 10 vite më parë, përgatiti zgjedhjet e pa para në thojza në historikun e parlamentarizmit kosovar, bile edhe të asaj të para luftës, zgjedhja që u karakterizun si vjedhja ose tjetërsim industrial i votës dhe solli një përbërje në veçantit të institucionit numër 1, Parlamentit Kosovës, që do të ishte mirë që sa më partë harrohet ajo përbërje. Dhe zgjedhjet e tanishme janë shumë më të lehta në aspektin e jashtëm të pavarësisë së jashtme të Kosovës. Sfida kryesore që kërkon një strukturë tjetër fare do të jetë çështja e brendshme, sovraniteti i brendshëm i Kosovës që realisht është rënduar shumë dhe në sfidon shumë. Çështjet në tërsi të mungesës së konceptit të zhvillimit të shoqërisë aty ekonomik të bazuar në shtyllat gabuara. Në shtyllat gabuara dhe si pasojë kësaj tani del që këto zgjedhje fokusin kryesor do ta kenë që prodhoi një ekip e cila do ta vazhdojnë strategjinë e realizuar rugoviane të rujtjes së sovranitetit dhe integritetit të jashtëm,
pot mbrojtjen e sovranitetit të mbrendshëm dhe kthimin e shtyllave të themi shkencore të zhvillimit të shoqërisë kosovare, të zhvillimit të gjithëmbarshëm i cili në krejt botën perëndimore, filluar prej shteteve të bashkuara dhe vendeve Gjermanisë, Francës dhe Anglisë, e mbështesin në atë që e quajnë investing in peoples, investimin në njerëz, do të thotë në arsim dhe shëndetësin, dy shtylla që në këto vite të pavarësisë nuk kanë pas asnjë tretman të rëndësishëm, po gjitha të tjerat, dhe besoj që e kërkon një qasje shumë serioze, sepse do tjetë svid edhe shantajet që paraqiten në listat zgjedhore të dy partive më të mëdha, duhet të ofruar një strategji hyrëse dhe dalëse, që mrenda një mandatit të ardhshëm, Kosova të vendoset në binar europian. Atë që ka qenë, sepse orientimi strategjik i Kosovës prej viteve të 90-ta ka qenë orientimi Washingtoni dhe Brukseli, do të Shtetet e Bashkuara dhe Europa, në këtë nuk kemi pas dalim, asnjë formacion politik, por qasja se si mund të realizohet ajo ka qenë plotësisht do të thoja jo profesionale ose e profiterizmit të shpejt politik dhe sonte e besoj që do të kemi kohë të mjaftueshme që të qasemi këtij koncepti. Faleminderit. Zotri Lepoja, dëgjuam akademik Docin që i përmendit disa shtylla që pritet sfidohen në një farë forme, tha dhe formën e mbrendshme të vetë sundimit ligjit në kuadrë të Kosovës, natyrisht që mendohet në veri të Kosovës, natyrisht arsimin, shëndëtsin, dhe kje që ke qështja kryesore dhe binarët e Europian, vendosja në binarët e Europian. A mendoni se kjo filozofi, kjo kuptim i me një background të zotit akademik, mund të që në leoncen për ardhëmërinë e Kosovës të shtytet kjo tutje? Tash, është tjerë me diskutuar me të pavdekshme të kuptimin, si quhen akademikët zakonisht në kuptimin normal, në kuptimin e ideve, në kuptimin e... Po sot do e me diskutuar për një të pavdekshëm tjetër i cili fizikisht vdesh, biologikisht vdesh, po në kuptimin e ideve, në kuptimin e koncepteve, po vazhdon të jetojnë në formën shpesher të grindjeve me grupeve politike se cili është më rrugovisë se tjetëri. Madje, edhe kundërshtarët e ashpër të ti, hyrjen në pushtet faktikisht e filluan me përkullin para varrit të Zotit Rugova, edhe me një përpjekje që përmbajtjen e asaj të përpiqen spoku në pjesë ta marrin si flamur të tyre politikë. Kështu, dalim të ajo që unë e shoh problemin më të madhë që e kemi ne sot, nëse përpiqemi me përmbledhë vetëm në fjallë vetëm e është identitet. Ne kemi probleme me serioze me identitetin. Në fakt, ne gjithë kemi deklarime formale për afërta, jo deklarimi ka Evropa, jo deklarimi për demokracinë, një deklarimi për pavarësinë, po në fakt të gjitha këto grupe politike, të gjitha këto rryma politike, të gjitha këto parti politike, cilat i kanë retorike në paka shumë të njëtë, në fakt po luftojnë ashpër me zvetë. Edhe po luftojnë, në fakt, krejtë kjo pastaj po zhveshët në një luftë të ashpër për pushtetë, në një luftë të ashpër për me kontrolu institucionet, të cilat janë biznismeni mëj madhën këtë ven, cilat kanë kapitalin mëtë madhën këtë ven, dhe prej pozicionit në institucionet, në varet edhe biznesi i grupeve ndryshme politike, të cilat janë shpërndar, do të thosha kryesisht në atë që quhet e djathta politike në Kosovë, përfshi Partinë Demokratike, përfshi Lidhjen Demokratike, përfshi Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, të cilët, do më thonë, kanë ratë e veta një numër të biznismenve të mëdhej
bizneset të cilëve kryesisht në varë të shumë të në varë nga, nga buxheti. Prandaj edhe lufta politike, lufta për, për, për shtete ka marrë këta shpërsi që ka tash gati në, sikur në një periud pas vdekjes së Titos në, në ish Jugoslavin, kur me, me fotografi të Titos të dyon të luftonin me zvetë. Kështu që Zoti Dacie zhvilloi çështjen në e shtroi çështën në nivel teorik, po ka shumë të rrugovizmit, edhe po ka shumë mund të them se edhe nuk njihet për ndonjë grup të biznesit brana partisë të cilën e udhëheq, kështu që ndoshta edhe ka komoditetin me fol në pikërisht në nivel ideor edhe teorik. Do t'i detajzojmë sigurisht edhe disa çështje të tjera, të kalojmë vetëm te Visari. Visar, nga aspekti i gazetarisë hulumtuese, atë që ti e ke kështu profesion tonën, si po e shef këtë lloj parafushate zgjedhur pse ka filluar shumë më herët, se tash me çka po mirremi dhe mundësisht që për akademikun të kemi ndonjë pyetje kështu të veçantë që ti mendon se do të ishte me prioritet për shikues të e Antipodit. Por nuk shquna që jam pjesë në televizionë në shumë, sepse kem marrë ma shumë në gazetë, por kam marrë pjesë në disa emisione dhe po menoj që sante më kanina ka gjënë siklet, si të mos kra në përbalë profesorit. Kryesisht nuk kam respekt për politikanë, po jo për zëtë Dacin. Ajo që po flasim dhe më thanë për parafushatën, në menoj që zyrtarisht nështë amunja mi tha parafushatë, se kjo që ka pëndodhë, është fushatë e pastër. Të më thonë edhe ka fillu këtë gjamat, e ka njësë sigurisht partia në pushtet, edhe tjera nuk e kanë lënë mangut, asë njona tjetër nuk e ka denoncun këtë që zë, për njësit para kosh me të fushatës, sëpse gjithë për e shkelin ligjën, kështu që sigurisht që jo njonë në sy, po dy sy të qërë dhe t'i bëj këtë që zë, ja, sëpse s'ka kush me i njësë rastit. Para fushata është, sidomos është dëmshme, po nuk po kuptohet për partive tjera, është dëmshme për partitë që nuk janë pushtet, sepse ato nuk i kanë asetet e shtetit që i ka partia në pushtet për mi përdorë për fushat. Kështu që më e logjikshme do të ishte me qenë që ato me denoncu partinë në pushtet edhe vetëm s'me e bo para fushatën. Prezantimin e profesorit e ndëgjova me vëmendje dhe nga, që nga fillimi profesori foli për një oligarki, për grupet interesit mrena politikës, e që po besoj që një LDD nuk i kanë këto grupe, si që tha dhe Fadili. Por, po mendoj personalisht që prej akademikve të rangut të zotit Dacit, po dhe akademikve tjerë, na si shoqni kem prit edhe ma herët që me pos një reagim ma konkret kur bëhet fjallë rrëth grupeve të interesit, e sidomos rrëth aty në grupeve që e kanë shëndru shtetin në depo të tyne personale për me i pasë më gjepa të tyne. Kemi pos reagime her mas herë edhe prej zotit Dacit, po dhe prej të tjerve që kem prit në, kemi pas për reagime të përgjithshme. Nuk kemi pas në me një farë forme goditje të qatyne elementve negativ, sa të kishë ndasht në prej tyne me pas. Dhe qaja që menoj, si pytja jeme që është me ushtru është, profesor, a keni, a i nikon, dhe më gjatë që soj kohë, të bo për logaritje edhe të matë kryp, dhe më mos këtu grupet interesit, po naftojnë mrena edhe mos të prishën me ta, apo jeni friksu me i thonë senet qartë, senet vrasit politike që ka ndodhë, zhvatjen e shtetit, punësimet familjarë në shtenë më të paktat, po edhe ato bëjnë pjesën krenë, krimet ekonomike në përmjet të ndarëve publik, po besi që për gjitha ka pos fakte edhe fakte shumë publike, gjdo balinë e cilës gazet me miliona ka raportu për gjdo dit krime ekonomike, po dhe vrasit politike, edhe kemi pas një loj heshtje prej gjithë akademikve edhe prej njerëzve të cilët e popullja mërë fjale. Në tonë, keni, po du me të shtru pytjen, keni pas frikë prej me reagu për qështje konkrete, apo keni ba për logaritje edhe kalkulime më spjuftojnë mëra në këtë grupe? Objektivisht, keni plotësisht drejtë, ka egzistu një balans i zorshëm mes realitetit edhe shpirtit edhe dijes që e keni.
Po i them që gjendja në të cilën gjendet sovraniteti i mbrendshëm i Kosovës, dhe gjendja ekonomike e ka zëna fillën kryesisht në faktorin ndërkombëtar, në shtyllat e unëmikut, të cilët kanë pas rolin e sovranit. Jo dini që i ishin falë 3.000 hektar tokë Macedonisë nga Serbia, 18 parti parlamentare ishin në atë kohë dhe arritëm 20 të bashkohemi dhe të hudhim atë vendim, po mbrenda pak minutash përfaqësuesi special e anuloi atë. Shqiptarja ajo që u tha është shumë e saktë, që ekonomia e sodit në Kosovë është vetëm ekonomi e pushtetit, dhe kjo të regon aderimi i bizneseve ose transferet në kohët fundit. Është inicuar në fakt, nga faktorin ndërkomtar në një skim në Bulgari para pak vitesh. Ju kujtohet kur për 3-4 dit dollën me një analizë shumë profesionale edhe thanë për pak vite do t'jemi në top listën e Balkanit për ekonomi. Dhe nuk në gjahu asë gjahu. Akademia si mekanizëm i ka ato mundësi të reagimit, sepse e ka lirin e veprimit, ka egzistu gjithmonë një frigë në mesin e akademikve shqiptarë në përgjithësi që mos të gjasojmë akademikve sërbë që e shkatrun në tërsi populatën sërbe dhe shteti sërbi cili objektivisht ka ma shumë se 2 shekuj traditë zyrtare të shtetësisë. Dhe në këtë konstelacion, kur nuk mund të zhvillohet asnjë projekt, isha në hapjen e ditëve të shkencës, javës shkencës që u organizu nga ministria. Dhe ministri u anku që nuk kanë konkuruar shkencëtarët për projekte 500 milion eurosh. Unë për respekt shpis dhe auditorit shqiptar që për në përcjell, para shumë vitesh, e kemi nxjerr ligjin mbi shkencën, në të cilin është futë 0,7% të GDP-së në vit të ndahen në Kosovë. Ajo i bindë të këto 5-6 vite në pavarësiv, prej 2 milione ma tepër mjetësh për shkencë. Dhe kur, një cent nuk është nda. Këto fund vitet që po mundohemi me aktru investimet në shkencë, në fakt, asnjë shkencëtar i milfirt ose profesionist i shkencave të natyrës tom, nuk po hinë ato shëqërore, nuk ka arrit me siguru për krahjen e qeverisjes në Kosovë, për finansimin e projektit të tilë. Në të të kemi dy skajshmëri, një reagim i shkatrimit popullit sërbë nga babai i akademikve dhe i akademisë sërbe, që tani në të gjitha takimet që mbahën vjetore në Europë, unë e përfaqësoj akademin me referat caktumë. Dhe ka shumë akademik të sanu, Akademisë Shkencave Sërbe, që kërkojnë bashkëpunim dhe në mënyrë të sinqertë dhe komplimentojnë të arriturat e Kosovës edhe në këto rrethana. Harrojnë që me ligjë e kanë zhbërë akademinë tonë. Pra, ne jemi gjindur si Akademi e Shkencave, pëtëm si dy Akademit e Shkencave Shqiptare, në një sandwich, aja në Tiranë, në një kaos të vërtet, sepse ndryshimet e sistemeve kanë bërë kaos në veçanti në vendet lindore, ku universitetet kanë qenë të ndaluara të zhvillojnë shkencë, por vetëm në institutet akademisë. Dhe faktikisht nuk ka pas për tërhiqjen shkencë, ne kemi pas një fat, Akademia e jonë e Kosovës, që kemi pas programet e vendeve skandinave dhe si koncept. Nuk i kemi pas institutet mrenda. Por, friga e pa mundësisë
sigurimit të egzistencës. Sepse me një pension fyrës, jemi vetëmi popull në Europë, edhe në Amerikë, edhe në vendet e zhvilluara, që të gjithë krijuesit merë një themeluesit e mjekësisë praktike, profesorët që kanë vdekë, që janë gjallë, të gjithë shkencëtarët janë lypsarë në një mënyrë. Për shkak se unë e them që e ka bo edhe okupimi 10-vjeçar, edhe lufta, edhe gjeneratat që kanë dalë si oligarki politike, të moshës së re që një nuk din, e dyta i kanë siguru të gjitha kualifikimet, dhe e kanë siguru vlerësimin demokratik që sot në asnjë institucion të lartë në universitet, nuk mund të depërtohet një qasje reale zhvillimore. Nuk mund. Sepse është ngulfatur pikrisht nga strukturat që nuk kanë pas shkollë të rregullt e që i kanë të gjitha kualifikimet. Nuk e besoj që në mesin e akademikve ka frikë personale. Ka frikë personale. Unë mund që them për 6 vite sa kam udhëheq parlamentin, kur prej asnjë zyre botërore, as në Washington, as në Londër, as në Paris, as në Berlin, nuk kam dalë pa përkrahje të plot për konceptin që e kishim në atë kohë. Edhe kur kanë ardhë këtu, por nuk kemi kërku na forcë me i thonë që vetëm kështu më bo, po ekspertiza e jonë, dija jonë modeste është, këj problem mund të zgjidhet kështu, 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 këj kështu, ndërsa ajo me dhunë u shkull, prezidentin rrugova ajo e dini e mori perendia, dacin edhe Kosumin dreqi. Dhe tash, nbi ato baza, u ndryshu në tërsi koncepti i qasjes profesionale ose shkencore ndaj fenomeneve, dhe ndaj ndërtimit ose finalizimit të asaj që shumë gjenerata ose një shekull shqiptar e kërkun, tani ja bëm vetës vetë. Shiqoni, asnjë biznes sot në Kosovë nuk mund të qëndroj, po ajo është pusë falimentimit në qofë se nuk merë projektet të qeverisë. Dhe këtu është e gara pa tjetër me u fut shqiptartë ku do që jemi në qeverisje se nuk ka rrug tjera zhvillimore, ose du t'i futemi Lazaratit ose diçka tjetër. Fenomeneve që kanë qenë tjetë të huja për qenjen shqiptare. Sot për shembul të dy shtetet shqiptare jemi në krizë të madhe edhe të moralit, edhe të shumë proceseve të dura, por duhet tonë edhe një të vërtet, që në këto rrethanat, këto të themi 14 vite, në një pavarësit të themi të kushtëzuar, ka pas edhe shumë progres. Unë nuk jam i prirur që qeverisjes aktuale me i faturu gjithë shka që po flasim sonë. Unë po flasë në një koncept dhe në një strategji që duhet t'i ofrohet qytetarëve të Kosovës në këto zgjedhje. Pa e nënçmu sepse do t'ishte shumë e pa drejt. E kishim pavarësin e mbikëqyrër totalisht një gjare që nuk ka ekzistuar në teorinë e formimit të shteteve dhe pa pik nevojë. Pa pik nevojë. Dhe ishte me qëllimet caktuara, por u arrit që të tejkalohet ajo dhe mund t'i përshkruhet si sukses institucioneve të këtyne viteve. Do të thotë, edhe një gjallë, nuk mund të themi që politika e jashtme është e pa suksesme, si që pretendojmë. Parimi im është ai akademik i shkencës ose profesional që faktografin nuk guxoni me ndru, është ndaluar në botën moderne. Qasje në interpretimin është qështje e kuptimeve si e kuptojnë. Prandaj, unë them që është koha imediate që Kosovës i duhet një koncept në kuptimin e asaj që e shtrut të guximit profesional, të guximit njerëzor dhe jo të lakmis personale të pakufishme. Nuk është sekret që
shumë njerëz që para një dekade e gjys kanë qenë në gjendje të themi në normale ose në normale dhe sot janë më së miliarder po milioner të rand dhe për kontributet reale fështirë mund të kap lapsi i dikuj. Prandaj e themi që nuk është që të fajsohet një individ ose vetëm një grupacion politik. Këtu kemi kontribuar të gjithë që në një mënyrë është kriju kompleksi i jashtëm në inteligencën shqiptare. Më zvepro kështu se të pohet si dacit. Më zvepro kështu se nuk e keni përkrajnë. Kam lejni pikrish në këtë aspekt të sjell vetëm disa statistika që dhe kësaj përket kësaj që është të zhvillimit ekonomik dhe jo fakturimit për gjithshëm kësaj qeverie, si që thatë ju, që sot 28% e populatës jetën në këto e në statistika do më honë legjitime, legale, cilat i kemi sjellë sot këtu, 28% e populatës jetën në kufirin e varfëris me 1,48 €, kurse 18% e populatës jetën me varfërit skajshme pe 0,93%, do më honë asë 1 €, kurse 25% e në papunë. A i fakturohen këto dhona kësaj qeveria aktuale? Ja, unë mendoj i faturohen të gjitha forcave shqiptare në Kosovë. Po pa përjashtime? Pa përjashtime. Po ai që i prinë e ka barën më të madhe. Do të nuk mund të themi që gazetari edhe unë e kemi të njëjtën barë. E imi është 100 fish ose 1000 fish ose 10000 fish ma e madhe. Por kjo, ndigjani, shumë të mira kemi arrit me bashkësi ndërkombëtare. Dhe po të mos ishte ajo, ne sigurisht ende nuk do të ishim të lirë. Por ajo që na ka mungu kurajë, unë i kam thonë në Washington, në shtëpit barë, në elementet sigurisë që mirënjohja historike është e gjithmonëshme për kontributin që i kanë dhonë Kosovës. Por Kosova ka qenë elementi lidhës. NATO ka qenë në një mënyrë para shpartalimit, para intervenimit në Kosovë, prej mos marveshjeve të mbrendshme për kahjet zhvillimore. Dhe Kosova ka qenë një çështje humanitare e një popullit, ose më i vjetri, ose ndër më të vjetrit dytë partë në Ballkan, filozofisë politike Trugovës që në çdo kancelari ku kam rri dhe çdo personalitet më i lartë që ka ardhur në parlament, falenderimet numër 1 për ndihmën e NATO-s i kanë shku filozofisë rugoviane, dhe tani shiqoni na e kemi shfrytzu në një mas që na kemi ndiku në unitetin e NATO-s deri në vitin 2006. Pastaj është luftu me shkullate, fillua dhe prej pasardhësve të rugovizmit, me shkullate dhe me u marrë me çështjet biznisore. Dhe ju kanë mbështet forcës më të madhe, gja normale, dhe tani jemi këtu ku jemi. Po, zoti Lepoja, dëgjuam akademik Dacin, i përmenën disa çështje që kanë bëjnë me disa statistika që janë reale dhe ne i jetojmë ditë për ditë këto statistika, këto çështje dhe ne vetë ne dhe kombi ynë. Si mendoni që të dilet nga ky problem shumë i theksueshëm në Republikën tonë? Po, realisht ofertën ose mënyrën se si mendojnë grupet politike të nxjerrin nga kjo situatë duhet të jetë pjesë e asaj që ka parashtrojnë partitë politike. Unë do të vazhdoj bisedën sidomos rreth çështës që e konsideroj se esenciale dhe kam ende pikpyetje ndoshta të cilën kishte mund të do të ridoci me në këfjellu ma të epër, ka drejtëm. Ndodhe një kovendi ku Lidha Demokratike vëndo në dy pjesë. Ajo dhe heqe që doli nga i kovend, boni një marveshje me Partinë Demokratike rrë disa projekteve që e ndodhe. Pastaj, ajo garnitur pashtu undruhe në kodrë të Lidhës Demokratike dhe prapë nuk erdhi deri te rikthimi, do të thosha rrëth ribashkimi rrëth asaj që quen
lidhja demokratike, lidhja demokratike dardanisi që unë vlera rrugoviane ose ide vizion rrugovian. E djasta është në një përshomje interesesh. Për mua interesat nuk janë diçka jo legjitime, për kundra zi. Interesat janë përcaktuesit politikës. Po një parti e ndershme politike duhet të mbështes interesat, haptas interesat të caktuara dhe të ashtroj platformën se si të ketë përfitim edhe vendi prej asoj strategjie. Ta është procesit janë bloku me këtë qeverisje. Procesi privatizimit është bloku, ajo pjesë që është kryer si në formë shumë korruptive dhe faktikisht e pasuroj një garnitur që është kryesisht rreth qeverisjes. Në onën tjetër i rafshoj, do të thosha, ose i nështroj bizneset e rregullta që sillen rreth po ashtu ndoshta rreth lidhjes demokratike ose disa grupeve ose akërës, do të thosha po ashtu. Dhe në onën tjetër rrëmbeu një pjesë bizneseve prej Aleancës për Armërinë e Kosovës, cilat si duket pak a shumë e ka gjetë edhe një ngjashmëri me to, edhe tash jemi në një fazë kur këto procese, qoftë procesi privatizimit, qoftë procesi i investimit të asaj që është kursyer përmes fondeve ndryshme, investimin në ekonomi, apo qoftë vazhdimi interesave korporative të jashtme, është bllokuar pikërisht në këtë moment politik, edhe kjo krejt mbaret nga aleancat që do të krijohen, nga luftat që do të zhvillohet për pushtet. Të gjitha këto do të marrin drejtim varësisht prej asaj se kush do të vinë në pushtet. Nëse më lënë veç edhe pak, nëse vazhdon kjo qeverisje, definitivisht do të thotë kjo oligarki do të vazhdoj të ekzistoj, edhe për një periudhë gjatë unë nuk shohë ndo një perspektivë për një ekonomi të leqme në këtë vend, ose për një demokraci funksionale në këtë vend, po do tjetë një juntë, një klasë, një oligarki në funksion të interesave një grupi biznesmen shlokale dhe një grupi të interesave të korporatave të jashtme, qoftë rajonale, qoftë edhe magjerë. Natyrisht, unë nuk isho si të paliqme interesat të korporatave, ato jonë i kanë projektet e veta edhe në regionin tonë. Por këtë gjithësësit dhe duaj të shkonë të mrena norma e spoku në dërkomtarin, nëse jo normave tona legjore. Edhe këtu, tash, asë një parti nuk po e ofron një koncept qartë se qka më tutje për posë ndoshta një luftë e retorike e cila për pak kënë është e qartë se qëfar drejtimi do të merë nëse vjen për shtetë një grupë politikë. Këtu unë do të doja ma tepër nëse kam arrit jemi i qartë me atën që ka po insistoj vazhdimi është edhe me shkrimet e mi edhe me angazhimin tim. Si me ndohet të dilet nga kjo situatë të blokadës? Realisht ne jemi në një situatë blokadës e cila nëse nuk zhidhe do të shpërthej. Nëse shpërthen do tjetë se shpërthimet si ajo në Shqipëri që ka ndodhë në 97 nuk ndodhë drastisht, ndodhën përshkak blokadeve. Unë nuk besojnë në teori konspiracioni që dikush ne ka fut një shpionazhë dhe ne ka fut një para dhe e qoj vendin në humlerë. Po besojnë në atë se kur blokohen proceset në shoqëri, atër ose gjendet zxedhja, ose shpërthen situatë. Edhe kjo do të ishte për neve edhe kombëtarisht, edhe në kuptimin e demokracisë, një diska që do të nga qonë të një këthim rapa. Mundëm e të marim një qëndrim nga ju, Zoti Doci, pas ta i të kalujme dhe të visarim i pyjtë ti rrëdhë kësaj qështje që e diskutoj i Fadili. Unë i për cjellë analizat shkrimet e Fadilit edhe këtu më duhet të temë që kam shumë qasje identike. Ka pak sarkazmë kështu në... Ka shumë identike të temë. Nuk mund të thuat që përqarja e LDK-s të fajsohet vetëm një njeri ose një anë. Në jetë, në shkencë dhe në praktikë duhen dy vetë për gjithë shka, ose dy palë për gjithë shka. Dhe njëna palë që
doli mai fort, mai fort. Un cuitot që zyrtarisht me knajsin atë madhe, që tërë që se këm pas mrenda, po i këm ngrit dorën. Profesor Sejdiot, edhe këm dasht me atë të te i kalohet. Te i kalohet, por të ju them mënyrët shumë të sinqert, shumë të sinqert që faktori që është përzi në atë konvent ose në atë kuvend përgjithshëm, ka qenë shumë i përzirë, shumë destruktiv dhe i ka ditë që një natë dy para saj para shumë e madhe ka shku ndekë caktuara të Gjakovës dhe të Mitrovicës. Kjo përfolet shumë në opinion? Po, po kush ka shumë i faktor akademik? Me që unë e thash, ka qenë faktori jashtë LDK-s. Jashtë LDK-s sepse krahu që ka fitu objektivisht, si pas të gjitha performancave, ka qenë shumë ma i dobet. Shumë ma i dobet në autoritet të votave zgjedhore, që i kemi sjell për të gjitha zgjedhjet, gjatë okupimit, para shlirimit dhe pas shlirimit, dhe të themi futja e asaj shpije ashtë madhe në këthetrat e PDK-s ose dikuj tjetër, ka qenë humbje shumë e madhe unë për hirë të shqyqyuzve që në një kohë të gjatë i kam caktu njerëzit më të fuqishëm që me profesor Sejdiun me bisedu, cila është zgjidhja. Sepse ishin dikon në kuvend 47% të votave. Që ta propozoj një zgjidhje, sepse kur më i sinqert nuk kam qenë që unë nuk kam lindë për parti, nuk jam shkollu për parti dhe nuk kam pas koncept parti. Unë kam fillu prej ditëve të para me LDK-n si ndihmes, si profesor universitetit që nuk ka qenë kur në funksione, por që ka pas një zhvillim maramens në shkencën e asaj kohë, edhe këm dash që ta bojmë një zgjidhjet kolektemi, u bo si u bo. Dhe shqyqani shka ka ndja, në tjatë krejt kohës, unë kam tentu letër zyrtare, LDD, që është e protokolluar edhe në LDK dhe të unë, i kam shkru profesor Sejdiut se i kam pas bashkëpuntor në parlament, unë kam qenë kryetara, i ka qenë antari kryesist, që ta gjejmë një zgjidhje të ofrojmë shpis madhe të LDK-s dhe të Kosovës, andrat e saja në një rrug tjetër, kur nuk është përgjigjë, kur nuk janë përgjigjë. Dhe mbetëm kështu, do tëtë, me të drejt dikush të po është dasht me ndejt daci ati. është dasht me ndejt, po fyrja ka qenë që në atë kuvend, unë kam dalë, ja kam uru dhe kam dalë, në këshillin e përgjithshëm më ka rendit dikun rrëth 30-tit dhe tjertë më kërkund heqëm. Me gjitha te, që qëni pak shqiptar që jëmë sile dhe une, do tëtë nuk ka, nuk duhet mbulluar atë. Dhe shansën tjetër në u dha e nisi historia re e LDK-s me kryetarin e ri, e nisi idejën e bashkimit të së djathtës. Po. Në një kafe pune në Gërmip, që më pëlqeu mua jo ide. Në këtë moment fol një për Isa Mustafën. Po, për profesor Isa Mustafën dhe i thash po mos të bunkerizohemi në start. Që Livadën le të kosite kush dojë, po Sona ose Otava është e jote, se aju prononcu me njerë për kryeministër, si shim kërkund në rrugë. Sepse në këtë mënyrë tash do të bunkerizohet edhe Ramushi, daci jo, po nuk do të kemi sukses. Dhe si kur e pranoj atë? Po që ndodhe pastaj? Po jo që ndodhe, po kur mo? Vetëm marketing ishte mediatik, kur mo? Mas një vit e gjysë e thyrëm në një kafe në akademi. E shofë që
mrapsht po shkon, çdo gjë mrapsht po shkon. Në atë shtëpit e cilës i dhem gjithkuj shpirti, kur 20 vite i ke deponu ati dhe ke pas një loj respekti për antarësis. Antarësia e thiri me pi kafe në zyrën time, ishte para kuvendis gjadorë që u avansu. I sa bisedum shumë mirë, si kolegë, kur s'kemi pas fjallë të këshia, dhe besoja kam dihmu me artë kryetarë. Sepse kam menduar që një profesor ka shkullet ta vazhdo një profesor i universiteti. Bisedum diçka, kur mo? Në momentin e krizës të fundit, unë e të rast të caktojmë një takim në përmjet kanaleve, ku të ketë qef, e lo me u paracit të premten, po e zonë në ora 11 në akademi, se ishim, as nuk paracitet në takim, as nuk kërkon ndonjë excuse, ndonjë arsyetim. Dhe atë që kishim bisedu, ai del në media, thot, nuk ka koalicion me kërken, kush doje, let vije. Ta shumë i thom, qar profesori është ki mëre i universitet. Dhe po e përfundoj me tash këshillin e fundit për gjithshëm kur e ka bo listën. E tha një fjalë shumë fyse për historikun e LDK-së. Fjala e gjallë që e dha në media të gjitha, lista më e mirë në historinë e LDK-s është lista e sodit. Unë bon hajgare tash në historinë e ISIS, LDK-s ISIS garant është më e mira, për këto tjere s'kam koment. Do të të gjitha këto vrejtje janë të dalim tash të ato qka ofrojmë. Mjerisht unë në fund do të përqendrohem një gjatë mirë që e ka bo AK pas bisedave që i kemi pas edhe profesionale me Ramushin edhe sugjerimeve të gjata, sepse raportet e mija janë më tepër se partneritetit individuale prej luftës e të këndej, dhe dollën me një koncept energetikës, me i dhonë që unë ka fundi do të aplotsoj, do t'ja jap vrejtje dhe sugjerime, do t'ja korrigjoj, por do të futim një koncept që është i vrullshëm dinamik në arsim, do të përfshirë shkencën, në shëndetësi, edhe në ekonomi, lidhshmëri e ekuilibrave natyrore me resurset që i ka Kosova, do të me shfrizu në mënyrën racionale, sepse kuadër profesional ka shumë kuadër të LDD-s, janë tre akademik, ka shumë doktor shkenca, ka edhe njerëz në AK, po të egziston të vullneti, që asaj të i përmbahemi dhe unë besoj në Ramushin fund do të që i përmbahat se do të jemi bashkë, është një deriqke vogël me thonë që mund të dalim prej kësaj amullije që gjendemi. Visar, që ta shtensionojmë pak situatën të kalojmë në këto qështet praktike që i dëshërën opinioni, ti si gazetarë i për cilë këto në gjarjet, gjitha aderimet, programet politike, për cilat nuk po vrejmë shumë dalime nga do tjerat. Cili do të ishte koncepti maj kapshëm për qeverinë e ardhshme të Kosovës në një koalicioni cili, si që tha akademik Daci, do të fut të Kosovën në binar europian? Po mënoj që është koncepti maj për afërt është qaj koncepti ekonomik që jo, po na duhet një zhvillim ekonomik, sepse çështjet politike po besoj që të paktën janë kry pjesa më e madhe e tyre, në që u kryte në negociatat me Veriun, negociatat me Serbinë, që ato negociatat që meten hala sekrete, nuk po e dim të saksisht se çka kemë dhënë dhe çka kemë marrë këtu. Besoj që koncepti ekonomik ka më fituar për faktin që njerëzit sot të bazuan statistika që i citove ti, janë kavuar në përbok, edhe do të këshyrim tek njerëzit të cilët do të ofrojnë zgjidhje për çështjet ekonomike. Po e keqja është që deri tash që kemi pa këtë farfushatën që mujmë i thonë e para fushat, është që kemi po të njëjtin mashtrim i cili ka ekzistuar në fushatat e tjera. Mashtrimin me rritje të pagave, mashtrimin me ulje të shpenzimeve, mashtrimin me taksa, edhe mashtrimet e tjera të cilat, sigurisht që mas zgjedhjeve do të kuptohen që kanë qenë thjesht çështje fushate edhe fasadë politike.
Te akoja, kur këthejmë, do mame që Zotë Nidaci është pjesë akës, kam po që akoja është për një rinjallet të planit Kosovacë, që dikush kurer qeveria e ri një plan të gashëm e mërë dhe ndryshoj e bo një Kosovë e ri, dhe që prapë se prapë ishte i njëti plan, por i cilin beti pa u realizu. Sa isha duke punu në organizatën qëhoj, pa të mba një hullumtim për energjitikën Kosovë, edhe në patëmarë në përfundim me gjithë konsultat me ekspertë që nëse deri në vitin 2017 nuk të zgjidhin qështjën e kapaciteteve të reja energjitike, në vitin 2017 do të kemi kolaps total energjitek, sepse do të varemi komplet për importit. Do të skadojnë afatet e BE-s për rënimin e beturinjave të kekut, do të skadojnë afatet e BE-s për ndërtimin e kapaciteteve të reja, dhe praktikisht ne do të mbesemi të varur prej energjisë që vjen prej Serbisë. Unë ka gëzuar fakt që këja të paktën domethënë po dën konkretisht me ngjallni projekt i cili kishme na edhe me hapë vene të reja të punës, po edhe me na bë një fuqi ekonomike që mujna me shqit edhe me bë ndrim të energjisë me domethënë me venet në region. Kjo është pjesa ekonomike, domethënë që po pretendoj që kam uvnu një jetë. Si që tha dhe profesori Ramushi me gjithë se dhe më thonë nështa nuk ka pritje për me konë kryeministrë, a i ka pritjet po në teren nuk dihet që shënë qështje qaj me konë kryeministrë, e di që është njëri i fjales kër i jep të këtë qështje, të përëmtime, por të shumë a do të bëhet, por po bese që cilat dhe qeveri që ishë ardhë, ishë kanë mirë me evnu një jetë këtë plan. Nësi këtheo me qështjeve politike, po bese profesori i përmeni titre qështje edhe po du nështa mishtru dhe pytje, edhe po presë që profesori si kemis që është, me mi thonë me ka një formule dhe hejo fort me fjallit gjata se tani nuk po edhim cëllën pjesë me marë si përgjigje. Profesor e përmendet që LDK-n, me së kuptovan, është shkatru prej një operacionit jashtëm. Me së kuptovan, dhe më do ka egzistu një farloj operacionit jashtëm për me e përqa LDK-n. A kishe mujtë, për me në thonë saksisht ku jenë dyshimet, ku shë ka përqa LDK-n, kjo është e pjesë e parë, të bashkimi i LDD-s, të më nështë apytin e dytë që mësë me ndërë prej gjatë folës, të bashkimi me LDD, me AK-n, pse këtë pranu të mësë me hinë si LDD? A më nëmë në dhe në spjegim se pranu të me hynë listë? A kështë e frikë që nuk dhe të kalot prago? Shani, faktorin ndërkomtar e ka ndihmu shkatrimin e LDD-s të rrugovës me. Jo, e ka kry, e ka ndihmu. Katalizatori kryesor. Arsyeja kryesore ka qenë decentralizimi, ka qenë mos falja e 3.000 hektarëve tokë, sepse sugjerimet kanë qenë që mos prekët ajo qështje. Dërsa edhe në njënin rast, edhe në tjetin rast, Merita i ka shku të ndjerit rrugova, jo a imja. Unë kam qenë në një mënyrë skjarus i fenomeneve që i ka projektuaj. Nuk mund t'ja përshkryjën vetës si merit. Si merit, si që. Qëndrim ka qeni institucioneve të Kosovës që decentralizimit bëhet pas pavarësis Kosovës. Që ajo nuk i ka shku për shtati konceptit, themi, ndërkomtarë. Ka qenë konceptit tjetër që është udhequr prap nga rrugova, unë e kam arsyetuar dhe skjaruar që për zhvillimet esencialet Kosovës të japin mendimin institucionet e Kosovës dhe në këte kemi pas unitet të plot, deri të shkurja në Vjenën e parë, me Partinë Demokratike, me qeverinë. Atëhere kanë fillu me unda konceptet, dhe aj koncept nuk ka shku frim që na nuk kemi mujt me pas qëtër koncept pas këjtë atyne, me atë që është projektu jashtë Kosovës, dhe që kanë gjanë fakt, dhe që nuk është e keqe, po unë po ju them, a ka qenë dopsie ina, mosdije, po unë nuk mund të rejnë ndryshët, me ju thonë ndryshët, këj koncept. Dhe LDK e kohës rrugovës, ka qenë
një arë shumë e fort dhe një shtëpi shumë e madhe, që i ka fitu të gjitha zgjedhjet e mundshme sa ka qenë gjallë ndjeri. Dhe ai koncept është parë si pengesë dhe është spjeguar prej LDK-istëve tri, pastaj që e kanë marrë dhe e kanë shkatru. Që na kemi qenë pengesë e demokratizimit. Koncepti e Rugovës, që e kam bartë une edhe Kryeministri Kosumi, ka qenë pengesë dhe kjo ka qenë arsyeja. Arsyeja që unë jam shkarku pas varezit, pas varimit të Rugovës, në një mënyrë që krejt bota e ka pëlqy, kam shku me pushu në Brezovic, i kam thonë profesor Sejdiut kujdesu për gjanat ditore dhe unë kthehem. Sa kam rri atje, mum, dhe është shpik më kanë ndru, sepse më kanë lip dorëhe që unë nuk është në konceptin tim me ik. Në mdo që ka që një poqë, po? Po shiqo, nuk ka që të remën, po unë po ju them që unë nuk e kam pranu dhe më kanë ardhë në zyre. Si jam këthytimin në parlament, më kanë thonë, prof, duesh me dhonë dorëheqe, se këte po e kërkojnë shpite më dha, shpia. Duke që keni thonë kush ka qenë zyre po, në një dykun... Po, po, e qërem kryezive dhe një tjetër që nuk po, po, po duhme. Po, bregu. Unë i kam thonë jashtë, kujt me dhonë dorëheqe? Dorëheqe. Unë dorëheqe në jetën time nuk ja, por do t'i nënshtrohemi analizës njerë vlerësimi i punës. Në grupë parlamentarë, asnjë deputet i vetëm, 47 kemi qenë, asnjë deputet i vetëm, nuk ka pas vrejtje në udhëheqjen e parlamentit. Prezidenti Rugova në ardhjën e Ahtisarit, në kafe pauz, Veton Suroni ka kërku me ndru kryetarin e parlamentit, Rugova i ka thonë të rift, veton rrimës të rift, mund me shku parlamentit, po pun të shkëllqyshme. Po. Do të të mbi këtë bazë, është pa si formulë ma lehtë e zgjidhjes pa garniturën rrugovjane të udhëheqjes Kosovës, edhe është gjithë modus vivendi që zavendësohet se është lodhë daci me Kolberishën që ka qenë i freskët edhe plot energji në proces. Që nuk është tragedia jo. Mjaftë kam qenë. Kalogan rafë shtëmë sa të eke. Por, shqyqoni, edhe këto ditë, në të gjitha intervistat që kam qenë, në të gjitha mediat, kam qenë edhe në RTK, një dita dy, para se me asi, kam thonë, une ende presë që mund të pohë diçka me LDK. Loja luët deri në fund, sepse kanalet kanë punu, ajo shtëpi e sodit, bindja ime nuk e thëme sakt, analiza ime është, nuk guxon me udhëheqë Kosovën, nuk guxon me marrë përgjegjësi. LDK-ja. Tash për tash. E sodit, nuk guxon me marrë përgjegjësi dhe është shumë e disponuar që nën qadrën e dikujt tjetër me i zhvillu proceset e përlyta pa marrë përgjegjësi. A mund tjetë qadrë aleonca për ardhëmërinë e Kosovës? Për... Jo, e vogël ju ka du. Nëse lënë kësha bu një po, po, përgjegjësi. Esenciale besoj për tardhëmën e këti veni. Kjo blokat ka arse rezultati një raporti anues të kësaj garniture që qeveris në raport me bizneset private dhe bizneset edhe institucionet edhe publike. Gjithë të jemi dëshmitarë që për shembull kur e pat fjallën të shëndetësia private një farforme e ma në blokat shëndetësin publike. Sepse zhvillimi i shëndetësisë private në një farforme në mungesë të regulative së qartë të ekzistu një aparati byrokratizuar dhe i korruptuar, ka sjell të situata që shëndetësia publike ka orë në kolaps në mjerim edhe ajo vazhdimisht rjedh, prej saj rjedh edhe kuadrat rjedhin edhe rjedh edhe çdo gjë tjetër drejt institucioneve private. Gjendje pak a shumë ngjashme është në arsimin, raportin arsimi privat dhe publik. Okej, janë hapur shumë universitete publike, janë hapur shumë universitete private, po në fakt qëllimi primar, si duket, nuk është arritë dhe ka sjellë deri te një blokim i procesit, do të thosha, në
ke drejtim. Gjashëm është edhe të ndërmarët publike. Gjithë e dim që kompanit publike që generojnë shumë para, janë burim i pasurimit të dhjetra bizneseve. Dhe si të tila, ato nuk mund të zhvillohen matutje. Madje janë marrë shpesh vendime cilat i kam blokua kompanit publike në dobi të bizneseve shoqërore të shokëve, të miqve, që të afërt me sistemin. Tash në parim, cili do tjetë raporti i koalicionit juaj? Si do të rregulloni jo këtë raport me hajtësemi institucioneve, publike dhe atyre private, qoftë ekonomike, qoftë atyre cila do, ama me karakter strategjik për të ardhmen e këtij vendi. Ky mendoj që është raporti esencial nga i cili varet ardhmja e këtij vendi. Të abstrahojmë ato raportin me korporatat e jashtme, ato do t'jem prapë prezente këtu edhe korporatat veprojnë si pas vendeve ku shkojnë. Nëse shkojnë në një republikë banana, si quhen atë, ata do të veprojnë si kur në Afrikë. Nëse gjenë një klasë të biznesmenve serios, ata do të bojnë biznesmeneve. Sepse ata e një korporatat që janë të regjistruar në vende ku ka ligjë. Edhe nëse të ne gjenë ligjë, ata do të funksionojnë me ligjë. Por nëse e shojnë një klasë korruptuar, ata normalisht që do të ashtujnë projektin e vetë mënyrën ma efektive. Po kjo qështja raportit publikës dhe privatës, mendoj që është esenciale për tarmën e vend, dhe bashkë jam kurështarë se si Alianca e ka po me regullu këtë raport. Po, unë do t'jem shumë i kjartë, shumë koncis. Unë për herë të parë në media e mbaj në shej. E po vrejta dhe u qudita se se këmë pakur. Sepse një akademiku nuk i shkon kjo. Po deshta me këte me ju thonë që unë e kam lirin e plot, unë nuk jam akë, nuk jam antar politik i akës. Êshtë përsharim akademik kjo para opinionit? Po, nuk jam antar i akës, nuk jam antar i konceptit të akës, por i një koncepti të përbashkë që po e ndërtojmë. Fakt falë për koalicionit. Po, që po e ndërtojmë, është një koalicionit nënshkruar që nuk ka funksionu që shduhet, dhe një kërkes e partnerit që përshka këtë thjeshtësimeve të këto dhe të frigave të caktuara, të shkojnë LDD në listën e AK-s me të gjitha obligimet e marra me nënshkrim të marrëveshjes për koalicion. Të marrë të mbesin. Mbesin. Në këtë koncept, unë mund t'ju them që në shëndetësi të Kosovës, se dy pikat më të dopta, tjetës në Kosovë është shëndetësia dhe arsimin në përgjithësi, po aja universitarë mbi të gjitha. Mishmashi me universitetet në mitingje populore të i kryu dhe këtua. Unë duhet them që ministri aktuali shëndetësis në këto 15 vite është mundu ma shumë se gjdo ministr para prak i shëndetësis nuk ka rezultate. Koncepti zhvillimor që e ka kjo qeverisje, është absolutikisht e pa mundër me zhvillu dhe me qu Kosovën në rrugë evropiane, me ndi Kosova që nuk është vetëm geografi e Europës, po me mënyrën e shëndetit, të arsimit, të zhvillimit ekonomisë dhe të ekuilibrave që këtu ne kam lirin e plot, me ekipin profesional me ndihmu dhe e them që ate që thash që është sfida shumë e madhe e zgjedhjeve 2014-të, kërkon një politik shumë të qëndrushme, një lider që nuk është aq shumë i shantazhum. Liderët e të dy partive më të mëdha kanë shantazhe të mëdha. I dënë gjithkush, nga situata e mbrendshme që e kanë. Dhe proceset që do të zhvillohen gjatë këti mandati. Mbetet ajo që të themi me e fut shtyllë kryesore të zhvillimit të ardhshëm.
Në qeverisje temin, çfarë do unë nuk thom fitus që do tjetë ma i madhe, në qeverisje, me Ramush Haradinaj, shansa që popullit tjetë ma i qetë, që tjetë ma i sigurt, janë relativisht më të mëdha në krahasim me konkurencën tjetër dhe çepse po e them, çepse po e them. Do të kthehen shtyllat kryesore, do të jetë arsimi, shëndetësia, ekonomia dhe mbrenda ekonomisë, energjetika, bujqësia dhe mineralet, por në ekuivalencë me mjedisin. Hajde për informat të opinionit një shkencë sakt. Para 4.6 miliard vitesh, ka fillu gjithësia me u kriju. Dhe kanë qenë vetëm dy gjana që kanë qenë. Ka qenë gaz dhe temperatura shumë të larta. Gjithësia është kriju në interakcion të materjes, që është gjah fizike që mund të prekët, edhe energjisë që mund të jetë energjia mekanike, lëvise, dhe po të mos ishte energjia, nuk kishte pas sot as tokë, as planet, as gjithësi të formu. Para 3 miliardë 600 vitesh ka lindë dilli prej këtyre interakcioneve. Mbërthamat e hidrogenit protoneve janë shëndru në helium, ajo që quhet Big Bang, dhe edin këjtë bota lindë dilli. Alianca, strategjinë e parë energjetike e ka dhënë ministri i aleancës, unë e kam u theqë mbledhjen, nuk jam pajtu në plotni dhe i kam thonë me që nuk kam dasht me stopu, le të u dheqe një nën kryetari parlamentit. E ka shumë të mirë, konceptin duhet me këthy në profesion, që më smejdojnë për parësi vetëm me marë qymirë, me djek dhe mu pasuru një generatë. Sepse po i them me shumë përgjegjësi kur, fëmi me leukemi dhe me kancer nuk kanë linë më shumë në Kosovë. Oshtë galopante zhvillimi i smundjeve dhe përgjegjësinë ka faktori antropogenik, faktori njeri. Merë, mihë, përdore dhe hudhë. Ky koncept duhet të ndryshoj dhe energjia në ekuivalencë me investimet në bujqësi, e cila nuk mund të zhvillohet se rafshi i Kosovës nuk ka ujë, i dukagjinit ka, Kosova nuk ka, dhe ne do të krijojmë një koncept që të fillojmë të realizojmë që lepencin të ndalim në Kosovë, dhe të jetë i rahatum Gjilani, Ferizaj, dhe mundësia e lidhjes me Ibrin në një far lumë të vogël që do të kalonte në për Prishtinë. Do të të përmirësimi i përgjithshëm, një qeveri mund të anisë procesin, të qëtë trenin në binarë, jo të përfundon. Unë e kam mision, e kam vizion dhe kam guxim edhe profesional edhe njerëzor me deponu atë që më ka shkollu Kosova, se nuk më ka shkollu mu Anglija ose dikush tjetër. Në Ramushin unë kam gjetë në plotni përputhje me konceptet e këtila. Unë jam i lirë dhe thash për herë të parë kam marrë me tonë opinionit që unë jam në radhë të parë antari i akademive, të shumë akademive të botës dhe i Kosovës. Dhe e kam lirin që fëmite tanë, shiqoni, fëmite tanë me pas një shkollim me fillu me e marë. Nuk mundet ne po kopjojmë, unë e kam nipin që duhet dikush tjetër me abaj çantën dhe të shkolla. Sepse asgjë nuk kemi ndryshu na veç po ngarkojmë si në hambar në program. Dhe jemi të lavdrum që ne jemi me Bolonjën të parë, të krejtë Europa, po qeshme ne. Një bazë laboratorike e bibliotekave, e traditës, që fare nuk përputhet me programe që i reklam, jo të ndahemi nga jo. Unë tëmë të mëzbojmë darvinizëm me mundu me rritë pjepën dikun në borë, ose portokaj me mbjë. Konceptit, resurset që ja ka faqë Zoti Kosovës, pasurit natyrore të gjitha lojeve, rafshi i dukagjinit dhe i Kosovës, i mundësojnë Kosovës se faktori njeri e ka shumë të pasur në aspektin e moshës. Që të përdorët kjo me menquri, jo për pasurim të individve ose të klaneve, dhe jo për interesa dhe të jashtë me vetë. Zotë Nidoci, po pëse mënët me Bora Mosharadina, pësaj nuk është në shantaj
E ashtim tha që dhe Isa Mustafa e në shantar. Jo, jo, unë nuk thash individet, në fajt. Okej, okay, po struktura e dy partive është në shantar, se Haradinet nuk është. Unë e kam dhe me thonë, sot për sot lideri pa kontestushëm është Hashim Thaçi. Po, e keni thonë anë. Dhe e kam thonë gjithë, unë e kam lirin, me, edhe fuqin e kam me thonë, edhe atë, thash, ekipet janë të shantajhu me qoftë koncepti familjar, qoftë partijak. Ekipi Haradinet... Ma pak, shumë ma pak, shumë ma pak, shumë ma pak. Sepse ju kanë nënshtru të gjitha torturave të pa drejta. Shqoni, një kryeministër që ka pas fuqi, me dhonë dorheqe dhe me shku në Hagë, si legjende luftës. Kërkush nuk mund me ja mohu që luftat të vërteta jenë zhvillu në kufi me Shqiprinë duka gjithë dhe gjitha ndej. Përndej koncepti im ka të tonë që Jasharajt edhe Haradinajt duhet me qenë model për ecje pozitive, jo për pasurim të kompanive me shtetin. Nuk mundet universitete me kryutin fushat zgjedhore. Ajo është koncept që në fillim dështon shiqoni që po i them. Kur Kosova nuk ka pas universitet në nivel më të ulët shkencor se që ka krejt vitet e fundit. Ne kemi qenë në një nivel me Turqin, para se me na përjashtu për institucione. Kemi qenë në një nivel me Satar, me Jugoslavin 22 milionës. Kemi qenë para Malit Zi, para Kragujevcit, para Nishit, në shumë lami para Shkupit. Ku jemi sot? Turqia është forcë botërore edhe në shkencë, jo vetëm në ekonomi. Dhe kjo përfajin tonë, për fajin tonë sepse kemi dasht me e shkull atë tradit shkollës që ka qenë, e mirë tradit universitare. Dhe kemi dasht me imponu një politikë të sodit që asë një studenti nuk i ndihmon, miku im. E kemi, unë e thëmë, milin më të mirë në Europë, unë e kam thonë se kemi qenë në komisionet përbashta me Zagrebin edhe Beoradin, për shkenstar të ri. Milin më të mirë në Europë ka Kosova, bukën më të keqe e hasë e gatujmë keqë. Menaxhimi i Kosovës është i keqë. Është i keqë. Dhe në këte nuk është pandihmë ndërkombëtare, ndigjoni. Krizat botërore, ata që merren me atë, nuk mbyllën pa u hapë dikun tjetër se industria e armatimit, industria farmaceutike, edhe petrokimist, janë më të forta se çdo armat. Dhe kjo po shifët edhe me Rusin. Kjo Kosovës i duhet në fundament me ndrështu konceptin e qeverisjes, jo të individve. Ka shumë ministrat të mirë në këtë qeveri. Po këtë është e kur ti nuk e ke konceptin ku dënë me arrit, kur dënë me arrit atje, me sa investime dënë me arrit. Cili universitet i hapër këto 2-3 vjetë ka kushte për me i dhonë një përgaditje të studentve ose të ekspertve për këtë? Nështë tamë kështë i falë pak nëse nuk... Dëmën këtë ka ta që the, nuk po më i më pajtu... Nuk po më i më pajtu vëshme një që... Shumë shkurë për mënura, nuk po më i më pajtu me një pjesë që the që familja Jashore dhe Haradina janë shambull sa i përket çështjes pasurimit, sepse të paktën për familjen Haradina ne halosët. Nëse, yeah. Po nuk e dim se çushën, se çush kanë ardhur deri këtu, kështu që nëse më lejon e kisha vardhu. Un po përpiqem me marr një përgjigje përse pikërisht koalicioni, përse ne jemi duke biseduar para publiku dhe publiku pret për neve në këtë rast pse me ja hudh votën koalicion. Okej, okay. Për publikun mesatar, nga kjesë që biseduam na, unë jam shumë i bindur që një pjesë e madhe kanë më thonë, okej, okay, to ka u kryo para 3 milion e gjithë vitesh, pas 3 milion e gjithë vitesh, Lindi Ramushe dhe Hashimi, edhe e zunë djelin, po tash kush, ku o perspektiva, veç nëse më lehen, plute. Po, plutem. Pse koalicioni? Pse qka, cila është ajo oferta cilën qytetari zakonshëm mundet me prit prej koalicionit. Apo gjithë janë të përsërit njëjtën gjë, si është një qeveri e korruptuar, është një administratë e korruptuar,
përkundër zhurmës që po e bën për luftimin e krimit se i zuni atje 550 bicikleta të vjedhën, a i zuni 850 kg kafe, domon edhe trumpetojnë gjitha mediat, po prap nuk ka një ofertë artikuluar qartë për qytetarin i cili e ka numrin më të madh të votave, por numrin më të madh qytetarëve do të thosha. Përse familia Haradina e familia Jashari janë simbole të luftës bashkë me disa familje të tjera, po veç kjo nuk mjafton për ata sepse kanë luftuar edhe Lushtak, kanë luftuar edhe Remi me shok në Llap, kanë luftuar në domosdoshmë gjitha zonat, pak a shumë e kanë bënë luftë në Kaçik të vet, themi ashtu. Po luftën shpresoj që kemi kryer edhe me fqinjt, po edhe me mrena vetvetes. Po përse meja dhon fuqin e pushtetit, koalicionit. Po. Përse unë me 8 qershor kur dal me votu eventualisht për koalicionit? Unë deshta me lonë për fund dhe me javlip votën. Votën AK nr. 4 Akademik Datë. Që përse? Do ta keni rastin Akademik Datë. Që përse? Që përse? Plotësisht është, krejt kanë oferta fantastike, të pa realizushme. Koncepti, unë e them, i mundshëm për qeverisje, me Ramushin në qeveri, jo dikun tjetër, e ofron një shans që ta asaj që e fusim në program 4-vjeçar, për çdo vit, me uzotu që në qofë se nuk realizohet ajo shkall e premtuar, me dhonë dorheqe, me u largu qeveri. Me dhonë dorheqe. Dhe koncepti të cilin e ka njësë me punë, që nuk është e mjaftushme për 100 ditë, ka qenë qëtër kohë. Por unë e shofë punën që e bënë sot në koalicion edhe në punë Ramushin. Ka shumë energji, është shumë i hapur për i detë që ai nuk i kanë digju, ju ja boni, ai e merë dhe asi, dhe i inkorporon, është një shans, është një shans që pa e dëmtu të kaluarën, sepse jemi shtetë me 100 e sa vende, dhe duhet me dhonë merita atyne që e kanë bukte. Nuk jo mune një nihilizëm shkatrusë, por është konsumu aqë shumë koncepti i deritashëm qeverisës, që mo nuk beson kërkush në mundësit fizike dhe reale politike mbrenda korpusit politik që e kanë. Dhe i duhet në një mënyrë, i duhet nuk e thomë une shka do të bojnë, se nuk jam këtu. Unë jam i bindur që në koalicion ose në ekipin që është me Ramushin, do tjetë shumë afer qytetarit në këto shtyllat kryesore që e tashune. Arsimi, shëndetësia dhe ekonomia e balansuar me mjedisin. Edhe atë në faza, kërkush nuk mund të premton të një akademik në veçanti që për 4 vjetë Kosova do tjetë Zvicër ose e ngjashme me Austrinë. Por me u fut në binar, atë që unë i thash ish rektorit që dhe se këm pas mike dhe kolegë. Unë pres Ibrahim Gashit prej teje si rektor, mës me u marrë me të kaluarën se e humbë energjin e kotë, po me e vendos trenin në binar të universiteteve europiane. Drejtimi jonë është Bruxelles dhe Washingtoni dhe unë e kam përkraha shqiptarin në plotni edhe atëherë kur ka pas krizat mëdha politike. Sepse nuk ka qenë letë. Po argumentimet që jam mundu me i thonë kolegëve jënë, e vetëmja zgjidhje për mësë me u këthin problem palestinezo është rruga e bisedave në Bruxelles, por jo edhe erodimi se kur gjeni ju me shumë probleme mrenda. Oshtë friga që do të rëshqitni nën minimumin, se lemo optimum nuk kamo. Dhe kjo është besimi im, sepse krejt atë që kam planifikuar, kur kam fillu me rindërtu parlamentin, njerës që jënë sot nën kryetarë kanë thonë, tja hotelet do në me bua?
është nisë procedura e ndërtimit të hapsirës administrative për të tri institucionit, jo sepse mafia ekonomike duhet me qu bugjetin a Nohëra, a në Durrësa, a në Brezovica, dhe mës me pas sekrete shtetërore. Qish mundesh ti në një restoran me mbajt mbledhje të rëndësishme për burë? Këtu pajtojnë, në dhe për këtë arsye unë e them, unë do të doja që ta lipi votën edhe tjujtë si ekspres që më kundrështoni shumë, të bindeni që është si që një Big Bang në miniatur, në super miniatur, një dalje prej telasheve me papë, sepse kështu e situatë. Unë së të thojnë referi maj mirë është taj se shifet pak në fush, unë e lejova kështu këtë debat që ma shumë të kete isha shumë pak prezent, por në këto 7-8 minutat e fundit duhet disa pytje telegrafike, po edhe përgjegje telegrafike nëse ka mundësi. Me knaqësi, po. Më duket që në vitin 2010, ju në një ambient kështu jashtë keni qenë dhe keni marrë një fjalim, keni thonë që një koalicion me Akademitë Biznesit, zotit Pacolli, Akademi e Luftës, zotit Haradinaj, dhe Akademi e Shkencëve, zotit Daci, duhet të vjenë në pahë një qeveri e ardhshme. Si do të duket qeveria e ardhshme tani, për arsye se në atë kohë këto tri akademi nuk mundën që ta fitojnë qeverinë? Shumë shkurt. Hyrja e Pacollit në biznes Kosovë është merita 100% e Dacit. Në dyrt më të mëdha, në parlament dhe ai në mënyrën më të ndershme, e ka këthy atë afro 1 milion ka investu ma shumë, nuk ka përfitu kur gjohë ma beteksi. Dhe udheqja e ma beteksit, nuk po e du me hi me zavendës kryeministra se jam alergjik në tituj, ka qenë kompani që i ka marrë lakmi kur kanë ardhë kryetarët e parlamenteve i Shqipërisë dhe të Europës, kanë marrë lakmi në punën që e kanë bo. Por ai nuk ka kriju parti, ka mendu kompani me kriju në AKR. Dhe marveshjet që i kemi pas, për shembull Fadil Lepajën me përkra për kryetarë komunës, se s'kemi pas koalicion, ai ka thonë, valla s'pu më le gazetarë. Do të thotë, nuk është konsistent. Ka koncept zhvillimor, unë e thëmë, kom qef, ka ministra, po ashtu, dhe unë e thëmë, ma betek si nuk i ka tregu kapacitetet e veta që populli ka prit, nuk po thëmë emnët, që nuk po do me fesu pas. Që, premtimet kur jepën, duhen më realizu, si që i ka dhonë atëherë, Pacolli pa kur farmboleste, 70.000 lapë, 90.000 duka gjenë, njëtë ngja që po e bojmë tash krejt me rendë. Edhe sot njeni thot 120, a i del nesër 150, 200.000, kjo është e veç kalon në një komedi. Po, besoj që popullë edhe po e sheh ashtu. Unë mendoj që ekziston një mundësi reale, që partit që nuk janë konsumu shumë, kjo ishte pyetja e dytë e ime dhe është atë që nuk, e aty hin edhe AKR-ja në konceptin tim. Po me një kryeministër i cili ka kornizat mbrenda 8 orëve ose 12 orëve të punës, s'ka ka me arritë. Jo që ka me prendë. Por kjo që po e thoni ju, për të ndohë, do të një pas të numrat në parlament. Po. Po si do t'ja bëni se... Jo, numrat si që... E keqja, tragedia është që të shqiptarët e egzistojnë numrat e pazarit të mbramjes, a kësham pazarit. Jo, politikajt nga keni mësu se kështu ju thoni ju. Po, në faj nuk është populli fajtuar. Në vend që të formohen koalicione ose bashkime parazgjedhore me koncept programor, këte e kemi dasht, edhe me LDK-n, edhe me AKR-n, por predominojnë interesat e pazareve, mjedis në Balkan, po në të shqiptarët në veçanti. Dhe pasë zgjedhjeve, bashkimet janë bashkimet për interes gjepi, edhe të biznesim. Nuk ka mo program zhvillimor, nuk i intereson shumë, fjallët na jesin të mdhaja, po... Akademik Doci, ku do tjetë me 9 qershor lideri Lidhjes Demokratike të Dardanis dhe numri 4 në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës? Në qovë se First Channel donë edhe gazetarë dojnë në institucione sigurisht. Pa lafdru kur gjo, në qovë se shofin një pjesë të asaj
që mundet më realizu. Unë do t'jem në ekipin që gjithmonë do t'jetë logistik, kam qenë logistik e të gjitha luftrave e UÇK-s, në Macedoni, në Kosovë edhe UÇPMB-s, do t'jem logistik shkencore ati ku i duhem, pa kërku kërgjo për vetë. Mirë shumë dhe rolle, nuk kemi dëgjuar një deklarat juin, ose spoku unë nuk këmë ujtë me dëgju, lidhur me qështin e tribunalit, apo që po i thujnë kësaj qështi që është gjykatë speciale. Si është qëndrimi juaj për këtë qështje? Qëndrimi im është që duhet të formohet, është turpi i madh i bashkësisë ndërkombëtare për atë, edhe i politikës institucionale në Kosovë. Sepse nuk mban mend historia e shteteve, që një palë e shfarosur, një palë për të cilën krejt bota u angazhu me 3 miliard dolar në vit shpenzime, për me në fund me e qitë në bank të zezë. Hajde një hajgare për fund se kam të desh si gazetar. Kure kalëm Kosovën vitin 2004, që i kalëm gjamit, ba pak gjamit po kisha të i kalëm krejt, erdhë krejt forca botërore, ushtarake edhe politike, unë miku ishte. Prezidenti ishte gjallë, Bajram Recepi kryeministri dhe unë Nathirin. Në katin e gjashtë të ndërtesës unë miku, tash është ministria e jashtme, e këshin bo një bank të vogullë edhe karrika si drunit gëtë. Unë i këmë kalu në përdo proceset burgjeve, gjykimeve, edhe ata për para nuk lënë gjo pa në fy, si u dheqësi, s'kemi bo kur gjo, s'jemi mirë njohës, nuk dim me që mu kur gjo, edhe unë jam i bindun me paspa dikush edhe kur nuk e ka dhonë atë mledhja dhe pse është filmi. Prezidenti Rugova me paspre pik gjaku nuk ka që. Kryeministri edhe tash prof, thot prof, se i kemi pas raportet shumë tafër ta me prezidenti. Thash prof, a parlamenti është me parlat. Ku po të ndinti? Edhe unë ju falemderohem edhe i thëmë me njëherë, a, qishë në keni rëndit në bankë zezë, dhe ju po mduke një si prezidiumi i Brezhnjevit. Sa herë që kishë probleme BRSS-ja, Tirana edhe Bukureshti fajsoheshin, ju e dini se kohë. Çaushesku edhe Enver Hoxha. Thash, zotri, 10 vjetë Miloševiqi ka po checkpoint, ose na pa të mbyllë krejtë. Biznesi prej Prizrenit, dhe shke musil një javë për me mërinë shkup. Thash, Kosovës nuk i duen gjemba, bad guys, që po qesin molla nuk pritin në rend checkpointet e ju e gjejmë, në rrugët i kemi mësu. Hapë në Kosovën, të sjelim demokraci Kosovës, se kështu nuk në ndin pala për frigën që po jasil një popë. Po ju betohem me përgjegjësin matë madhe, edhe këmë thonë, që i bro? Se unë nuk i këmë thonë, prezident në intimitet kur, që i bro? Që mërë tash? A i pari, unë i ditë i Bajrami i tretë, i shkallëve të poshtë, pa ju thonë, tash, ashtë ditën e mira, skuqë, që? Ka nga admirali i NATO-s prej Napolit, që ishte 2 meter shë, për qef me e pa, edhe me ka shti dorën, Mr. President, krejtë ka ke kërku për 10 ditë ka me u realizu. Kjo janë dokumentet, në qofë se del një fjale pa vërtet, unë e kur në opinion më nuk dojnë. Pra ndej, dhije ka në Kosovë, rinit shëndosh ka, e kemi, unë e thash, milin e kemi matë mirin, bukën matë keqë, dhe ashtu e dinit të gjithë që nuk po dim me gatu, dhe thotë, politika jonë duhet të ndryshoj jo qëlimit strategjike, Washingtoni dhe Bruxelli, dhe Europa, por dinamika dhe interesi i vendit, i shtetit, i qytetarve me qenë prioritet, jo parat individuali, ose pozitat individuali. Në këtë koncept unë e ftoj të gjithë, nuk jam bajë unë në asë një subjekti politikë, për mëdhimët që fëmijët e mi, nipat e mi, unë kur thonë mendoj në nipat, 95% që jemi shqipë, nuk kanë mundësi të gjithë më shkollu një nostranës të falahile.
mundësit i kemi këtu, të punojmë për këtu. Falënderit shumë, Akademik Daci. Shikues të dashur, sot e patëm liderin e Lidhjes Demokratike të Dardanis, akademikun, dhe njeriu që i dha shumë Kosovës, dhe më shpres, më vendosmërin e ti të japë kontributin e çmueshëm edhe në të ardhmen. Ju falenderojmë shumë, Akademik Daci, ju falenderit për respektin edhe për emisionin. Knaqësia ime atmosferës që ke kriju, si u dhe si misionit, edhe analistve, bitë të gjitha, sepse po mos të kishe qenë këtje mënire, unë isha mbyllë në vetë vetë, që shdi në akademijet më mbyllë edhe kishim kalu. Ju falenderojmë shumë edhe kolumnistit dhe opinionistit tonë, Fadel Lepoja, dhe gazetarit Visar Durici. Shikues të dashur, shihemi të mërkurën në emisionin Antipod me mysafir të ri dhe me opinionistat tonë të rregullt. Natën e mirë.